Në luginën e Drinos natyra vijon të jap shenja pozitive. Shpend të rrallë me styre dhe specie të rrezikuara kanë zgjedhur sërish këtë zonë për të ndërtuar folet e tyre. Një prej tyre është leleku i bardhë, i cili sipas të dhënave të këtij viti është tuar me 9 çifte të reja, një tregues i përmirësimit të habitatit dhe kujdesit të treguar ndër vite për mbrojtjen e kësaj pasurie natyrore. Sipas ambientalistit Grigor Dushi, lugina e Drinos ofron kushte të favorshme për folizimin dhe ushqimin e këtyre shpendëve, ndërsa rritja e numrit të tyre dëshmon se masat për ruajtjen e biodiversitetit kanë dhënë rezultate. Kemi një rritje të konsiderueshme të lelekut, kemi shumë çifte të cilat kanë ardhur për të folizuar edhe gjatë kësaj periudhe të folizimit në qarkun e Gjirokastrës, në luginën e Drinos, rreth 9 çifte folizimi. Bile dhe këta të rinj si vjet shikojmë që kanë prioritet për të shtuar folet. Lugina e Drinos me sa duket avash avash po shndërrohet në luginën e lelekut dhe jep një rritje të madhe biodiversitetit në zonë, duke e futur këtë shpend të rrallë pjesë të këtij ekosistemi. Prania lelekëve dhe shpendëve të tjerë të rrallë ka kthyer luginën e Drinos edhe në një destinacion tërheqës për turistët dhe studiuesit e natyrës. Vizitorëve ndase të huaj ndalojnë për të vëzhguar këtë specie në habitatin e tyre natyror, duke i dhënë zonës edhe një vlerë të shtuar për turizmin e qëndrueshëm. Kundrimi i shpendëve është pjesë e turizmit elitar, sidomos për shpendët e rrallë. Bashkia Dropull për këtë punë kanë ndërtuar një kull vrojtimi shpendësh që është në Peshkupi, me qenë se Peshkupia është pjesë e kanalit dhe korridorit lëvizjes të shpendëve shtektar. Përveç se shpendëve që folizojnë, neve mund të shikojmë nga ajo kull edhe shpendët të cilët janë kaliptar. Megjithatë, specialistët theksojnë se kjo pasuri mbetet e brisht, ndërhyrjet njerëzore, ndryshimet në habitatet dhe ndotja përbëjnë ende kërcënim për shpendët e rrallë. Prandaj kërkohet vijimi i masave për mbrojtjen e tyre në mënyrë që lugina e Drinos të mbetet një streh e sigurt për biodiversitetin dhe një nga zonat më të rëndësishme natyrore në jug të vendit.